Kosova po vlerësoi si shembull se si duhet të veprojnë vendet që dëshirojnë të ndalojnë luftën e të luftojnë terrorizmin. Kështu të paktën vlerëson Nobelistja e parë për paqen në vendet arabe, Tova Kol Karman. Ajo shpresë se shkaktuar i përhapjes së madhe të ekstremizmit dhe shkuarjes në Siri e Irak të një numri të madh të rinjve nga Kosova është bërë për shkak të disa faktorëve të brendshëm. Sepse po rritet dhuna dhe ekstremizmi çdo ditë në të gjitha nivelet fetare, nacionale, politike, sociale, ka të bëjë me probleme të ndryshme që janë në Kosovë. Mungesa e drejtësisë, varfërisë, ignorancës janë faktorët kryesorë të ekstremizmit dhe dhunës. Që të mos ketë ekstremizëm dhe dhunë, duhet garantimi të drejtave thelbësore të njeriut, si liria, drejtësia dhe digniteti. Në ditën e dytë të konferencës ndërkombëtare, roli i gruas në promovimin e dialogut ndërfetar dhe luftën e ekstremizmit, Nobelistja foli edhe për rolin e medieve në këtë luftë, gjë të cilën ajo e ripërsëriti edhe në një intervistë për Tribuna Channel. Është shumë e rëndësishme të dëgjohet zëri njerëzve të cilët janë të shkelur e jo të bëhemi zëri grupeve terroriste dhe liderve të tyre, nga se zëri liderve të terrorizmit përhapet shpejt e pa vështirësi. Dihet se diktatorët kanë futur duart në media dhe duke mbyllur televizionet, radio, televizat, vrasin njerëzit që kanë të bëjnë me mediat. Ndërsa për rolin e grave, Karman tha se është e rëndësishme që gruaja të jetë lidere proceseve për luftën kundër terrorizmit dhe të gjitha gratë të bëhen bashkë. Se grave në Kosovë ka munguar bashkëpunimi, e thotë edhe Besa Ismaili nga Bashkësia Islame e Kosovës, njëherë është edhe pjesë e fakultetit të studimeve islame. Kur foli për gratë nga Kosova që janë bashkuar ISIS-it, ajo tha se ato janë të pafuqishme. Nga disa diskutime që kemi pas me disa nga gratë viktime të cilat ju kanë bashkangjitur burrave të tyre në këtë luftë të çmendur që po ndodh në botë, dhe kemi parë se ato gra janë totalisht të pafuqizuara, thjesht gra pa alternativë, pa njohuri, pa një vend pune, të pambushtetura nga familja, nga shoqëria, dhe nuk është se i arsyetojmë absolutisht, por megjithatë duam të parandalojmë që Kosova të ketë gra të tilla, të cilat shkojnë çorazi në një qoshë sokak i cili na sjell dëm të gjithëve. Në kuadër të konferencës ndërkombëtare ndërfetare, roli i gruas në promovimin e dialogut ndërfetar dhe luftimit të ekstremizmit, në ditën e dytë të praneshmëve ju drejtua dhe kryeministri Isa Mustafa, duke thënë se pa grua të emancipuar, s'ka zhvillim e as luftë kundër ekstremizmit. Kjo konferencë do të vazhdoj punimet edhe nesër.